Dikur Mikesha me një raport mjaft të mirë, po flasim për dy moderatoret Kiara Titon dhe Dojna Memën, që duket se kanë prishur raportet e tyre miqësore. Deri vonë vajzat ndiqeshin në Instagram, rrjet social i cili është mjaft i rëndësishëm për profesionin dhe përditshmërinë e tyre. Mirë po sot ata nuk figurojnë në profilin e njëra tjetrës. Lartë poshtë po përflitet se Vlashenti është mik me Megi Topallin, ishin e Luizit dhe bashkëshortin e saj. Megjithatë ende nuk dihet nëse kjo është arsyeja e prishjes apo ftojes së marrëdhënies së vajzave. Mbetet të presim për ta mësuar se çfarë ka ndodhur me të dyja.